Ka Berlin dorë, të cilët në orën 19:45 do të luajnë në Nikolovan, ndërkohë ky moment pra golit të katërt. Në sinjalizimi në pozicion Gordon. Goditja, Simon Simoni. Spektakular me të zjatje. Dhe Toçi Zamburek nga këndi. Vjen kërsimi i tij. Kjo goditje me kokë Simoni, spektakular portieri, ka ndalur mjaft mirë Suček. E Ginaldo. E ul Basha. Mirë topin në krahun dhe atë bytyçi që provon Simoni përgjigje në dy raste. Arrin të evitoj momentin e rrezikshëm tek porta e tij Simoni. Njëse si këmgull Kuksi, ta ipi godet, Simoni përgjigjet, por pas Fejao. E çon në rrjet, por ka qenë më avancuar, nuk blen goli. Pas tjetër buci për skuadrën e Laçit, ajto brenda zonës, Akinjemi ka mundësinë, godet, Simoni e ndal. Po pas arrin të evitojë rreziku, njëse si insiston në Srisht Laçi. Kryen e përsi në kranë e majnë, vjen të mbajnë në zonës, e çon drejt qëndrës. Kontrolli topin ka Velia, që godet, prend Simoni, o pas. Nuk ka rritur Guindo, vjen aksioni, kjo tentativë shkon jashtë nga Udhëheq topin Greca, përballti Demiri, Greca afrohet dhe Henry. Greca shmang ndryrën e Demirit, pasimi për Kainën, kjo goditje Simoni. Mban loj Dinamo nga goli nokautit. Mundohet janë shkodranë në këtë aksion me Hakaj në krahun e majt. Hakaj bllokohet Latifi, pasimin në zonë Aralica dhe Simoni. Spektakolar në këtë ndryrje.